Pjesmarrje masive në zgjedhjet e hershme në Shtetet e Bashkuara, mbi 57.5 milion amerikan kanë hedhur votën që para 5 nëntorit duke shfrytzuar të drejtën që u jep kodi zgjedhor amerikan për të shmangur ngarkesën në datën e përcaktuar. Bëhet fjalë për gati 1/3 e totalit të votuesve të regjistruar. Analistët thonë se është e vështirë të përcaktohet se cilin krah favorizon kjo dyndje, por në disa shtete republikanët u kanë bërë thirrje zgjedhësve të votojnë masivisht para 5 nëntorit. 5 ditë para kësaj date, dy rivalet po bëjnë përpjekje intensive për të shtuar numrin e mbështetësve, teksa sondazhet parashikojnë gardë të ngushtë me epërsi rreth 1% të kandidatës demokrate. Duke shfrytzuar dobësinë që i krijoi rivales së tij deklarata e Joe Bidenit se mbështetësit e Trump janë beturina, kandidati republikan u shfaq në Wisconsin me uniform në një makinë të mbledhjes së mbetjeve, nga ku u tha mbështetësve të tij se ata janë zemra e Shteteve të Bashkuara. Në të njëjtin shtet federal ishte më herët edhe Kamala Harris, e cila kërkoi votën atyre që votojnë për herë të parë në mbështetje të projektit të saj kundër ndryshimeve klimatike, kontrollin e armëve dhe abortin.